Ronnie, per fond, du sagst jetzt schon, dort hat die Fan der Ron, ein Nummer. Du ja nicht bei Ron Kurtowitz, also der Ronnie und Piese organisiert, sie haben wohl die Sonja, Jan, ohne mit mir zusammen Mass Party, das Skon që mi rriviti gjithkur, po aty ka njerë që kanë punu, që punojnë alati e vërshëm, për të fillu prej kushtrimit butit e musës pas një agresor, të Erion, Arenota, Kresha, kushtrimit dushi, krejt ata njerë që edhe prej mesanëve ma ndoja, graniti, dhe sanët ma të vullë. Dhe me thonë, krejt ata janë,